μυαλί από ένας. Νέοι τριντί, ο νέοι τρινέ. Μας τριντίτς, ο μας τρινέτς. Δόλι νι φρέσκι ο μπιέσκβε, εν ελτόι ο μυαργούν.
Pasha dritën e syvet mi të vjetër. Pasha djelin që po ndritë si për nesh, a i po thotë se po vdes. Nga vini. Cilët jeni ju? Vim nga i qyteti Bardhë. Jam në Keleas. Ja. Ku e ke dhe të kunë shenjën tënde? Zbrit më i qpret. Trungu ju në ka degë të shumëta. Hajde. Plak i urt. Pol më shkoqur. Mos u tremb. Mos u tremb. Atë. Ata s'kam për t'ardhur më. Për e theje, ke një truall të lirë, deri në fije të barit. Atë, mos më lërë. Si e ke emrin? Fatë. Disë një zjarë të matë sa më shpetë. Nise, nise. Arrymë të fortë, platorë! Përplasim me shkambin, prej! Prej! Kini mandi në djema! Gjaltas! Gjaltas! Vis! Vis! Jepi! Shkambi, kujdes! Jepi gjitho! Hej! Ashtë! La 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 Zritë e mi! Brejnë! Platorë! Shpëtuam! Brejnë! Platorë! Në thret aty ynë! Jo është do ty mërë zëri aty tonë! Base... Ej! Në beat trima! Mos ka humbur jetën njeri! Flisni në pa qikojnë! Po gë? He? Mos jeni djemë të të ndershmit Arps. Po, unë jam djali ti, maf. Me ndershmëri, unë jam i mesmi.
Kurse ky është ai që do të mbetet gjithmonë i vogël. Ku ishit kështu? Kan filluar njerëzit të dalin në purun kryqe që të gjejnë ç'kërkojnë. Një lëkurariu t'i jep dy thas me krim që t'kalosh gjithë dimrin. Kurse një i marr, t'i jep një parë të vogël që të marrësh pasaj ç'të duash. Thonë se janë parë hordi të reja në këto anë. Ju thirrat ju pyes mos i keni parë edhe ju. Po ti ishte vërtet më parë ti kishte parë kjo. Nuk u mjafton dielli i tyre? At! Po atë që ka ndodhur? Para se të flasun, do të flisni ju. Atë! Qëfar keni parë për herë të fundit? Njerës të ndryshëm atë, që sa më shumë afrosha që më të poteshëm duken. Të gjithë duan të bëjnë tregtar të Zotë. Të shesin më mirë që është më e keqe. Ti mërë gjeto. Nuk duhet të mbaj për vete atë që kam në zemër atë. Të fundit dhe të parët. Kam parë këtë vashqë që ndronë pranë teje. Ajo erdi këtu, unë përshkoj. Do më kërkoni sa erë të kini nevoj. Se njeriu, si ka të gjallët, ka dhe të vdekurit e ti. Tani, dëgjoni bitë mi, amanetin tim të fundit. Ngrini një mur të lartë, me import të madhe në të hyrë të shtegut. E keqja vjen, e njeriu duhet të di të ndali. Të ndalë vdekjen që kërkon të korë mëmat, fëmijit, dhe gjeni sa më parë fatin të uaj. Dua që fisi ynë të shtohet e të begatohet. Deri tani keni kërcyer sa erë keni korush, ngrurin. Tani, vdekja ka ardhur të kori njeriun. Dua vallën e vdekjes. Qohuni. Lidhni krahët me njeri tjetrin. Fort. Fort.
drejt e bjeshkëve në agim. Milbyre sytë o zanë mali. Eja fat, je pa ngrën gjithë. Ka me brejnë. Po kjo të bore pako, si shumë erët filloj. Ko se dhe armikut mos i beso, se kur ti pret djel, a i ti e breshër. Kështu thosht edhe aty jutë. Ke frikë, nuk të vrasë. Kujtova se ishin kalorësit e zinjë. Mos deshe t'ikësh. Ty t'kan lëna manet dy të vdekur. Nuk duhet i zëmërosh. Dhe i gjak, prasje t'merë. Shhhht. Këtu do t'ngrën një qytet të bardhë. Ti do t'ishe lumtur. Di me ty. Ati që ta thot zemra ta thonë edhe syt. Lumi ti. Se nuk ndodh me të gjithë kështu. Unë kam dy vëllezër për parë. Mos po shkel mbi ta. Unë jam më i mbrapa, më po lakmoj i parë. Duhet t'iki. T'iki për para se të bëjnë një kapim. Në gjithë do t'ke. Duhet të nisët. Vlezër jemi e vlezër qofshën. Aty ju në e lakë të përosu. Nisu që tani. Duhet të kthesh shpejt që t'kemi kohë të nxjerrim verën e të mbjellim grurin. Ne e gjesh fatin e mirë si le këtu. Ta me thënë? Unë e disesh në nëndi. Që unë jam e i madhi dhe fata më takon mua. Pra? A ma them se për shtatit e kompletorit. Ha? Si thua? Unë jam i fundit. Nuk e disesh me ndonë platori. Dhe më mirë mos ta di. Jam të mirë, Brenk. Po kjo ku po shkon? Të kërkoj fatin e vetë, ashtu si duhet të kërkojmë dhe ne tonin.
Si tha, Brink, si tha? Të fundit edhe të parën gjë që pash ishte fata, e? E po s'ka faj, ajo me bukurin e saj gjunjëzon dhe unit. O, qëfar dreke. Se ka ardhur këtu atrim. Dua të flas me atin tim, o njeri i mirë. Dhe nuk e di. Më ndihmon apo jo shenja që kam ligjoks? Çfarë halli të mundon u bie? Kërkoj të pyes. Mos kam hyrë gjë në hak të vëllezërve të mi. Atin tënd e ke brenda vetes. Ashtu siç do të kenë edhe ty fëmijët e tu. Nuk jam i martuar, Brek. Do të shtohesh. E do të shumohesh. Gjakun do të atrashëgosh të lindur nga gjaku. Do të ashtosh fisin tëndë. Do të ashtosh fisin tëndë. Do të ashtosh fisin tëndë. Zgjo, gjeta mirë. Ktheu në trojet e tua. Ik dhe shi që po bëhet me murin që keni filluar. A ty ke dhe fatin të. Atë! Pa qagur e bjesh kre atë, fol! Ytë birë të kërkoni. Muri që nga rëzuar për sëri. Gjithaj mund nga vajtë i dëmë. Në base nuk nërtohet kështu. Atje ku do të vejme pyesin. Një rrugë e dy punë. Bollë larkë ku lësëm për e ndërtojmë të murë. Sa me madhë tjetë qyteti, aqë më larkë duhet muri. Për gja? Kur të këthejme e marëm veshtë. Tani të rejtë rada ty të më stregosh. Nuk duhe që vëlezit e mi të marrin vesh se jam këthyr. Më thashti do të shkoj të kërkoj fatin time dhe... Dhe? Dhe nuk e gjitha dot. E pastaj? Pastaj do të talër në mua. E troje tonë është tupi mas të mos jeshi zoti të rëmbesh një nuse. Qofte dhe me dhunë. E ti ku ishe? Nuk e di. Më duke se në një ndër. Zërit i meti më tha të këthejmë këtu. Tu kam edhe fatin time. Kë? Fatin tim. Atje përsa sa njerëz pa fytyrë. Disa kalorës të zi. Se kë kërkonin? Ti tallesh? Jo. Të betohen për dashurinë e dy vëllezërve të mi. Ishin larkë që këtej? Osu trëmbë. Deri këtu nuk harin dot. Se ka që trëmbër dukem? Për te për dukesh e mërzitur. Fatë. Nuk të pëlqen të rish këtu. Thuaj të vërtetën. Unë jam gati të qoj ku të duash. Qëfar thua kështu gjitha? Këj vënd gjën më të shtrejnë, lirin ka.
Ti mund t'i ikësh. Për të më thënë këto erdhe? Të gjenë një vend për të fshehur. Futu për sëri në kasht. Po sikur atyre të shkrepe të flënë të mambi hundën time. Atyre futu këtu. Tu? E mira është të shkosh aty ku janisur si vlezrit e tu, ndryshe çdo të mori. Edhe ku? Të kërkosh nëse prasi ata. Vetëm ti e këtu? Jo, është dhe ati im. Është punë burra është kjo. Përse nuk punon ati ju? Është i smur. Kurse njerëzit kërkojnë armë. Një e keqin a kanoset. Një duhë me zezë po afronë. Më nga dalë. Ja kështu. Kam kaptuar male e lumen për të ardhur të këtu e linë. Më kam marrë shumë malë. Shko e thira atin tëndë. Qëfar t'i them? I thua që duhet të mbath në qimë gjogë dhe të blejnë qimë të eshte. Ishte erdhe o të rrimë dhe qofshë këmë mbarë. Mirë se gjeta. Unë jam nga i fisë. Që së mbajt mund sa kohë nxjerr dhe punon hekurin që kërkon ti. Jam Pirust. Dhe unë jam nga i fisë që së mbajt mund sa kohë mbjell dhe e korë grurin që ati. Jam nga fisë i lebeatëve. Si që shikon, nuk u ambaroj do të shpet, por osin, sepse unë nuk kam... Atare po të kërkoj atë që nuk kesit mos ma japësh. Se e ke. Ndryshë të vi me 300 shpatë dhe 300 kuaj të rëmbej. Dua e linën tënde për nusa. Folë më shtruar. Nuk kam më shtruar se pas. Ku ke qënë këto ditë? Kam shetitur lule më lule. Shkos me mua, nuk është talë njëri dhe tani. As me mua. Ti ke filluar të shërbirë gjithë dhe kështu? Lëto, erdha! Tota që janë. Kanë ardhë të më kërkojnë për nuse. Për nuse? Atere qenë kemi në regull. Edhe mua më kanë kërkuar për dhëndër. Vërtet? Kam parë një vajzë kaq të bukur edhe kaq të zgjuar. Sa zëri nuk i dëgjoj, kjo si ti. Pse s'thua, pas ke filluar të këndosh bukur? Mund ta marr ose unë, ose brengu. Po ti sigur s'po i mbushet mendje. Mos u tall. Për bes nuk ka burqet mos e lakmoj. Çuditëm si nuk po ngutet ai. Po ti këto erdhe të më thuash? Pini o njerës, parë që është i imi. Pini për përëndin e verës, jetë ato këzuar shdo ditë. Thank you.
Shiko sa afër që janë gjithë. Ato do të vinë dhe do të bëjnë kërdin. I shoh. Dëgjoj hapat, klithmat e fëmijëve. O qep. Ata janë vëllezërit e mi, fat. Bashkë me nuset e ty. Tani të paktën do të jemi qetë. Shko gjithë. Lajmëroj njerëzit për rrezikun që ju kanë noset. Shko në qytetin tim dhe gjej murator të Zot. Pyeti pse nuk qëndron muri. Pse? Shko. Dhe mbarë të qofte dhe zemra mos lëshoft. Gjito! Largo që këtej! Edhe si kur nga shtegu i zanave të kishe lindu, nuk do t'a kisha frikën. Dilë në shesht të burave në tamban. Të mrofshin orët e malit. Me idhin co buk, paset do t'lip qja. Buka nuk idhet kur o njeri. I shdo bote qofsh. Mira tërë. Lera t'ju në shkëm se po vita marrë vetë. Rosa, fati vërtet. Për në fili rral, të preksha për të mirë. Ku e gjete? Këtu. Po ti, ku shje? Përse që ndroni fshehur në këtë vartë të përbashkët? E ku të shkoj? Më ndjekin të më vrasin se them të vërtetën. mërmi, mos pandeje se ka qenë gërmadhë gjithë kjo qytet? Njeri ju duhet ditë mbrojt me mënda me kra, me fjale me shpat. Nuk kanë lënë vënd, po më kërkuar. Zotë i tyre më të gjallë, atë vdekur. Pra nda janë veshë u kështu, që të mos më njojnë. Dhe i vetëmi vënd, që më vlenë për të mbrojtur, është kyvar. Ky qytet. Pashi këto pasyre, i kam shpikur vetë. Nga kjo del se i vetëmi vend ku s'të kërcenon vdekja është një vend i vdekur si kuj këtushme. O në i plosku verë, ke marrë me vete? Jo. A i që dashuron një vajzë nuk duhet pi verë vetëm e zemën e saj. Apo ke marrë vesh që i kanë shduke dhe ti ka ardhë këtu të vajtosh? Nuk e shdukin letë një vajzë në rinin e saj. Ha? Më utove me fjallë njëri. Erda këtu për takuar ustalarët edhe... Humba në lumin e fjalëve të tua. Dukesh, dukesh. Jete e fëriri. Të preksha për të mirë. Po ti nuk e dio njëri që të parë që vrasin kalorësit e zi janë ata që ndërtojnë mure? Sa vjeç je? Nuk e di. Po ti jap flagën më të madhe se dukesh fare i padjallëzuar. Sa më tepër ti mësosh djallëzit, aq më të vogël mbaj pllakën, sepse nuk do të arrish të njohësh veten. Sepse njeriu është dy njerëz njëkohësisht. Njeri
ashtu si që pandeja i veten, dhe tjetëri, ashtu si që pandeja në tjerët atë. Në provë të gjithve, të gjo mua. Ose po kërkon në një peshi është të bukur për fatën. Qyteti Barroso. Ata që shkatrojnë janë të çuditshëm. Asnjëri nuk ka mundur të shikoj fytyrat e tyre. Shkretuar në një qytet të tërë. Ku nuk ngeli gjë veç kësaj luli. Shdoj që shqipet të pasyrat e mija. Barna që vura, je largua pëdekin. Mos e nga cma. Drekën,
Kush ka gatuar sot? Nusja jote që e kam një shtrig gati. Nusja ime ose kunata jote, të gjitha i bën me hile. Si në hanin e tjatit. Prandaj thon kunata, jo kudit. Kaq shumë të hajt? Dijem. Që në mëgjes pa ngrën. Gjeto si është? Më mirë. Më porositit ju them se Klaudi do të rime ne. Ai nuk ka ku të shkoj tjetër. Ata e ndjekin për ta zhdukur. I thash asaj të shkonte. Mjaft ndeti këtu pranë gjetës. Letori kthehet çdo natë i kputur. Vet lodhet njëra jo, në vend të shoqit. Duket e lumtur. Ka një gëzim që nuk e fshet dot. Po njeriu i duhet jetë i mençur. Të di ta fshehë dhe hidhërimin dhe gëzimin e tij. Tham se do të ishte i marri Cloud. Oh, që janë këto gjëra të mira që pas keni gatuar sot. E di si po më dukeni? Si orët e malit. Vërtet? Unë gjithmonë të vërtetën them. E pa atere na thuaj kush duhet ta merrte fatin. Gjito! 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 Erdha! Jetë mësoj harkur. Vërë dorën këtu. Atje në majtë malit të zhvari gjyshit tim. Në majtë tjetëra i vlaut vetë. Sa herve të tina ta i japin shënja njëri tjetët. Ku vëndojnë? Fjalla e tyre është gjëmimi. Kurse shikimi është vetëtim. Deshet më thuash. Nuk ta. Gjeta. Po të bëjmë djalë, që mërë do t'i dhe? Arbjes. Emri në atit tim. Arbjes. Po t'i dvesh? Emri në nënës time. A ju bëjmë Elinës, nuk dua. Elinën ti e ke motër. Motor e kam. Edhe më dhimë se të shumë. Po është e smurë edhe më duket si kur do të vdes. Ka frikë tja thot edhe brengut se i duket si kur e ka gënyër. Po ti më ke gënyër në njerë? Kam gënyër pak. Vetëm që të marrë ty. Që mendo?
Ana më ka lënë të vogël fat. Diç kur linda unë. Të ka dhënë jetën e saj. Kështu janë anët. Ky vend do të mbushet me fëmijët e tu. Dhe ata do të kenë fëmijët e tyre. Më duk si kur u rëzua në një malë. Bjerë tani fli. Kur të vidita ajo artë e bardhë. Shumë që po më zë frymën. Çfarë thua? Asgjë, asgjë. Po flas me vete. Gjedon. Duhet të nisësh te faltore për pyetur pse nuk qëndron ky mur. Amaneti aty tonë. O njeri i mirë. Apo më dëgjon? Jam këtu o drita ime për hallin që të ka sjellë. Po ndërtojmë një mur të madh për të mbrojtur. Kam ardhur të më tregosh. Pse ditën e ngrem dhe natën shëmbet përsëri? Pyet më mirë atin tënd, o birë. Ka vdekur atë. Njeriu ka të vdekurit, si çka dhe të gjallët e tij. Mos e keni zëmëruar gjatë? Jo. Mos keni zëmëruar gjithë tokën që mban të vdekurit si qmanë edhe muret? Nuk e di. Pyeteni. Lutuni tokës ju do dhe që ju mban fort. Njeriu e gjen veta të gjim betet për të bërë një jetë. O toka mam, zbute zëmërimin për bijit e tu. Të kanë dashur të gjithë ata që kanë ikur. Të duan më shumë fëmijët e gjallë të etërve dhe nënave të vdekura. Lëre murin të rritet. Nëse zëmërimin e kendaj meje që erda e pafuqishme dhe e dobët, beso se jam unë ajo që të dua më shumë. Më falo tokë, nëse të kam prishur trupin që më dhe ti. Pranoj e dhuratën time, o tokë. Vërtitesh rreth botës. Zbute zëmërimin tënd për murin më të ri që të del përpara si një mburoje madhe. Mos i mundo më jere marrë dhe mos i brengo sepse ata nuk njojnë mund e breng. Në qoftë se e ke zëmërimin me mua, rëzom në sytë e kunatave të mia, në sytë e kunetërve të mi, por jo murin që ngren ata. Prano dhuratën time, o erë. O dielli madh, mos u zemëro me njerëzit e vegjël. Nëse kam kërkuar disa reze më tepër prej teje, dije se kam pritur vetëm pjesën time. Por unë tani nuk jam vetëm, o diell. Unë kam gjetur. E gjetoja ka vëllezrit e ti, e vëllezrit e ti nusët e tyre. Na lër, o diell, të mbrojmë fëmijët që na lindin. Nuk është faje lakmi të kërkosh diçka më tepër prej teje. Pranoje dhuratën time, o diell. Ku je pash tokën e lume, se na u prejnë krallët? Pse po hamë këtu? E po nuk desha të bëja biset bazare. Që biset? Gatorë, duhet t'i ki njerë. Nga mërmali për prindat.
Për ata që nuk e ka marrë malli fare për dy. Me gjitha të unë duhet zbres njerë. Do të nxjerrësh mallin një herë tjetër. Ti nuk di të duash. Ti e gërsirë. Mu shko kësit! Qfaru! Kush jeti? Shkone në njerë në përmënë se do t'vija këto? Jo. Klau, do atë shkoj. Nga me mali për prindët e mi. Këtu nuk rjet me, po t'merohem. Platori nuk do. Më qonë ti? Unë? Kam fritë njësën vetëm. Tuta! Ozim! Ajë do të therë. Klau, të lutem më qote e këprindat e mi. Jo. Kam rënë bukën e tyre. Si mundem unë? Ah, ti më më cëndrovë shkurë në kampë. Marim vesh të qbët. Malkim. Malkim i madh. Asgjë nuk po zbutet as pas lutjeve dhe kurbanit. Po, përse nuk e kërkoni të vërtetën midis njerëzve? Brenk, mos e besoni këtë. E pa shumë me sytë e mi. Kam gjithë natën që e përgjoj nga plevica. Tyne e rëdhon murin. Jo. Jo, kjo nuk mund tjetë e vërtet. Brej! Largoni, largoni gjithë! Jo, tia! Se si dhe shumë, Brejk? Si cilë? A nuk ishe ti gje sollat njeri? Përse erdi? Kush është në të vërtet? Përse i qëtë si i marë, nuk i ke menduar gjitha këta? Puna do të tregoj. Ta pjusim njerë. Qdo të në thuash? Qdo të në thuash? Asgjë? Nuk dishtë të them. Unë kisha dalë për një shëtitje se nuk më linin pleshtë të pleatë. Jo dini, unë flenë kashë dhe ata lozin me mua koma s'kohaj, Brenk. Mas bëj shaka. Nuk është për qesh. Shaka herë të t'ishte gjeja me mirë. E qeshura, ne bëndë më t'arsyshëm se i dërimi. Lerë do prallë dhe birit toqë. Ky murë duke që është i prishur. Po voj, prishur, prishur, Brenk. Njerëzimi duhet të ambroj pjellë në fenë, ndryshe prit shkatërimin. Qëtoni u tjerët? Ka nevoj të përzijen të tjerët, Brenk. Të të bëjë më rojët e këmurë. Shtu që, këtë jelojnë i juve, këtë jelojnë dhe unë. Ale pak gjedo. Ashtë i rëndë platorë. Elina! Elin. Çka, Elin? Asgjë. Do kaloj. Elin. Elin.
Ti do të vish nesër? Se di, si të mben punët. Të prita sot, më kish marrë malli. Edhe mua më duket sikur nuk shifem i fare. Atëherë ti do të vish? Për ku ta di unë? Kur të vi dita ajo artë e bardhë. Që nuk ishe ti pranda jërda me një frymë të marrëvesh se kush. Kush ishte Klau? Kush e rëzoi murin, më thon? Një duhë me zez që shkatron çdo mur dhe çdo kështo pjell. Klau, i bëj vetë me sytë tu. Po fol, Klau! Nuk kam kohë. Jo atë, dua të më flasësh tani që të solla për sëri një jetë. Vetëm kur e lindi jetën me gjakun tëndë, e kupton se sa e shtrëjnët është ajo. Që të bëj me murin atë, të lutem atë, fol! Do të flasë, ti e di më mirë se unë urbirë. To ka mëmë kërkon një dhuratë pastër. Shtrejnë, atë më të shtrejnë në jetës uaj. Nusja, që do të sjellë nesër dregën, të murosit. Mos u thoni një aty. Ajo që do të vijë, të murosit. Nuk është gjere. Çdo ndërtim kërkon flim. Sa më i madh ndërtimi, aq më i madh flimi. Ndryshe sa rrim të ndërtojmë gjë. Kështu ka qenë gjithmonë. Sa për nusat, le të vi kush të vi. Asnjëri përveç ne treve mos ta di. Fjala e besa bes. Fjala fjal e besa bes. Fjala fjal e besa bes. Hey, vlezër, mos vërtit. Breng, vla, breng. Po sigur. Gjeto, a foleti me atin ton.
Ato që shkatrojnë një mur, mund shkatrojnë gjithë shka. Shko vlitën. Deri sa dhan fjallin duhet të mbajmë. Po si kur mos jetë zëri ati tonë, për i vetë gjithos. Pyet e vetë. Dere ato nazë të melë. Gjithë si është puna, përse nuk të regon? Asgjë. Po prishet koha. Gjitha, do të them një gjë. Nuk e besuar as një herë. Për tani besom. E di që nuk jam sjell mirë me ty. Në një herë nuk kam qenë ajo që duhet isha. Po më beso, Plator. Vetëm ty të kam. Po pse hesht? Se nuk më thua as një fjallë. Që ose do fatën, thua e atëherë. Po rrim pra, rrim ose vram, vetëm ose më rikëshu se nuk duhet dot. Nuk duhet më flasësh, mërbesht. Mi e përë. Duhet të pi verë. Nga një herë, më duket vetja më e keqe nga të gjitha. Ta them të me gjithë shpirt. Ti ke të drejtë të sillesh me mua si të duash. E di që... Si mund sillem? Çfarë di ti? Më thua çfarë di? Çfarë ke dëgjuar? Fol!
Por këtë male nuk kam dëgjuar gjë. Çfarë mund të dëgjoja? Mirë, mos fol. Pris një fëmijë pletor. Grua për ty, Brek. Si kur ta dhja, nuk të pranoja të martohesha. Më zbritë në shpinë time. Shtëpia jote është këtu. Pa të ere pëses më fletë. Pa të më zua një fjallë. Doja vetëm një gjë. Të udisja në maj. Të shia dhe njërë lullet. Të binte të bora. Dhe të shkrinde nga dalë si trupi. Ka më di jombre. Gjeto. Gjeto. Pse ri këtu? Të kaloj gjithë në ta pa gjumë. Dua të të them diçka që ka të bëjë me të vërtetën e murit. Nuk dua të dëgjoj asgjë për të. Pse nuk më dëgjon? Jam shumë i qetë, Fat, më beso. Por dua të dëgjoj një herë veten time. Njeriu ka nevojë të dëgjojë edhe veten e tij. Apo jo? Tuk-tuk-tuk.
po shkon? Të pi uj. Uj në ftohtë do na i sjellin këtu. Unë përshkoj të uj ngrohtë. Ti me siguri ke thënë grua standa. Që thua, Brenk? Si mund t'i kam thënë për deri se kam dhënë fjallën? Po bën? Asgjë. Harova të them se më ka dërguar fjalë prindë që do të vinë më marrin sot. Ashtu? Shumë mirë. Kur kështu? Më tha platori që dje. Nuk më beson? Si s'të besoj? Pra ti sot do qëndrosh këtu? Nuk kam gjëbej. Jam e smur nuk gënjej. Po kjo zë të thosë e brengu së më dha. Se si po të tukë mbra. Si kur diçka e madhe e më ndonë. Nuk më bëjnë në kamët. Mos e kujto asë njërë së më njën të ndëllim. Duhet jetoj fat. Jetoj me shpresën që t'lin një fëmi. Që t'jallë brengut. Ke për të bërë fëmijë më beson. Kështu edhe trupit kullohet më mirë. Vetëm të mos lodhesh edhe të ushqesh mirë. Tani filloj dhe moti të ftohet. Atëherë do shkosh ti sot t'ju shpijesh drekën. Po qoj, si se qoj, që tani bile. Po pse që tani, të presim kur të kthehen ata. Asë që kanë për të kthyer. Duan të mbarojnë murin sa më parë. Apo ta marë? Jo. Mire ke. Kush duron burat? Nuk dëgjojnë dot një klit në fëmijë. Sot do të vesh fustanin e bardhë. Ndoshta gjetoja do të kujtohet për mua, se ka filluar të më harrojë. Gjova zërin e timbiri. Kujtova se ishte vetëm dhe më duk si kur po qante, pranda ju ktheva. Në shpi. O djeli madhërishëm, dhe gjom. Jepi jetë një mështi në sime. Kjo është Lina.
pak se u ktheva tek djali. Akoma nuk pas keni filluar? Tutës do t'i vinin nga shtëpia. I ka njerëzit lartë. Duhet i qojnë fjallë dhe atit e linës të vita shohë. Ose më mirë qojë ti, Brengë. Që u bëfshat këndoj për ju? Qëfar kini kështu? Kë mur kërkon një kurban të shtrejnë të fatë. Te për të shtrejnë. Amaneti ati tonë. Ne i dhëmë fjallën njëri tjetër që të murosim atë që do të silë të drekën. Dërdan. Asë që ma kishtë të mërë më dhja kur. E pash me syf dhe gjenë rëthë rotull. Por nuk ke mendoja se dhe të marrin dhe kajtë shpejtë. Që e bukur jeta, sidomos kur bëhesh nën. Një nënë lë jetën tek fëmijët e saj. E bukur, Breng. E bukur është çdo gjë rreth rrotull. Gati si një ëndër, Platon. Kur gjen njeriu që do. Kur ke fëmijën tënd në duar, gjeto. Jo, mos thuaj asnjë fjalë. Kam kërkuar e para një mur të fort nga do të nis një kështjel. Kështjela mbi trupin tim ndërtoft edhe i mbire gëzoft. Mos qenë në një vegim gjëto. Provoj e thine edhe njëra atin tonë. Të gjejmë si do bëjmë. Atë! Fol! Pash dashurin e djemve të tu, atë! Fol! Su dëshpëro gjeto. Fjala thuhet vetëm një herë, dhe ajo është thënë brenda teje. Nuk ka mure që rëzojnë kot. Gjeto. Pasha diellin që do të linë gjithmonë një lutje të fundit kam. Më lini një gjiash që të ushej djalin. Një sy që ta shoh. Edhe dorën që ta përkëdhel. Edhe mos më vrisni. Le të qëndroj në mure gjallë, sa të mundem. Qira mjergula buenës, ne do muj, e ne do vjetë. Mas do mujsh, e mas do vjetësh, doli një freski e holë, e nëntoj o mjerë.